Kohëve të fundit po qarkullon një lajm për një rritje të mundshme të çmimit të naftës. Por si ndikon kjo tek shoferët e taksive, shoferët e furgonave? Çfarë do të bëjnë ata nëse me të vërtetë do të rritet çmimi i naftës? Le t'i pyesim bashkë. Do dalim në protestë dhe me vrap, se s'kemi se ku vemi më, s'kemi se ku vemi. Sa është për momentin? Për momentin është 1650. Për ja dilni dot? Nuk ja dalim dot, kemi falementuar, jemi gati falementimin. Jemi gati, kemi falementuar, kot, punojmë për naftën vetë. Po t'je naftë mirë e ta qoj, po s'është naftë mirë. S'është naftë mirë kjo që është këtu? Po. Qa të bëjmë, më të vrasim vetën e qa të bëjmë? Nuk do dilni protest? Ha? Nuk do dilni protest? Po jo më se na marrin lisencat. E varet tek populli, varet tek ne. Po ju që keni populli interes, xhepat e popullit janë. Xhepat e popullit do rrisin çmimet. Po, po dhe ne do rrisin çmimet. E duhet vim protestës. Duhet dalin, duhet një organizim i mirë për protestë. Çe kena me bën? Ne domethënë si kena kushte për bazën e botë. Se gjithmonë, nëse ne ngrenë protestën, si jena mjet transportit publik, çka ndodh me ne? Ne direkt na penalizojnë, na vjen në polici mrapa, me çdo gjë mrapa, na masakrojnë. Ja me. Pusim brygën. Sa do bëjmë si gjithmonë? Do bëshim ta blejmë. Sa do fitojmë më si gjë? Ato do fitojnë, prap. Nuk e di ma do rritet njërë, pa pasaj nuk e di ato. Jo, jo, edhe unë them nëse do rritet. Nëse rritet me kësmet do shikojmë, do mbledhë sindikatet. Nuk e parë duke bërë. Okay, pasaj, se të puna taksi, ajtë taksi, janë 1000 taksi. Po janë gjithë makina me mira.